Sigurisht. Kur jemi tek dorsma të huxha, është e ndaluar apo e lejuar femrat apo grat me vazu, për shembull nëse nuk ka burra aty? Po, dorsma halal është dorsma e cila bëhet burrat veç, grat veç. Një dorsëm e përzier në islam është haram. Nëse janë burrat veç, është këtë në regull. Nëse janë grat veç, është këtë në regull. A lejohet valzimi i grave? Lejohet valzimi i grave. A lejon këngët e grave, të cilat bartin tekstet të pastërta, nuk ka fjalë banale, nuk ka fjalë të kota që nuk i kanë hije besimtarit dhe besimtares, lejohet. A lejohet defi të gratë, lejohet. Dhe këto e mënyrat të cilat mund të festojnë gratë me halal, edhe festojnë, edhe knaqen, edhe kalojnë qastet mira, edhe në fund e cila është ma kryesorja, Allahu është i knaqur. Se nuk ka dobi dhe nuk ka kënaqësi në një ambient në të cilin mendon dikush se kënaqet, mirë po Allahu është i hidhruar. Nuk ka dobi prej atij gëzimi dhe nuk ka dobi prej asaj ceremonie. Kur jemi tek defi e përmende, edhe defi është një lloj instrumenti, huç. Po. Pse atëherë është ndaluar muzika? Tash pse, ndoshta unë e kam vështirë me thon pse, nga se disa gjëra vijnë nga argumentet e fes Kura dhe ne vetëm i nështrohemi. Atë të cilën e ka leju feja është defi për gratë dhe ne jemi vetëm të nështruar. Por është instrument, sigurisht. Është instrument, është instrument i lejuar. Do me thonë, i vetëmi instrument i lejuar në islam është defi për gratë. Nëse themi kështu pak ma qartë edhe si... Këtë ne pas një bëj... po pa drejt burra. cili instrument është për burra? Kështu, nuk ka pa drejtësi në islam. Nuk ka padrejtësi në islam. Po në islam, disa gjëra u janë lejuar burrave, u janë ndaluar grave. E disa gjëra u janë lejuar grave, u janë ndaluar burrat. E në këtë kohë, në këtë kohën e kërkimit drejtave të barabarta, është që në shumë raste gratë ngriten ose kërkojnë drejta sikur të burrave për disa gjëra që Allahu nuk i ka caktuar në atë mënyrë. Dhe Allahu nuk i ban padrejtësi askujt. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Allahu askujt nuk i ban padrejtësi. Po pse Allahu një gjë e ka leju për burrat, edhe nuk e ka leju për gratë, nga sa Allahu e di që kjo është më mirë për burrat, edhe nuk është mirë për gratë. Ose ana sjelltas. Pse Allahu e ka leju për gratë, po ne si burra kur nuk jemi ngrit? A jemi ngrit ndonjëherë? A kemi darë që ti kërkojmë drejtat e barabarta? Jo, pse ne jemi të nështruar, nëse Allah e ka caktuar një gjë, ne kur nuk mund të reagojmë, pse? Nga sa Allah e ka caktuar, shembull, Allah e ka leju arin për gratë, për femrat. Dhe femra ka drejt një unaz të arit. Po dhe dy unazat arit, edhe tre, edhe katër, edhe pesë. Ka drejt zinxhir të arit, ka drejt varse ose lloj-lloj, e ka të lejuar arin, po unë edhe ti nuk e kemi. A kemi drejt ne me thonë, po pse tash ne jo? A, pse Allah neve? Allah e di që ari është i damshëm për meshkujt dhe është i dobishëm për shëndetin e grave. Po ne nuk e dim, po edhe nëse nuk e dim, ne si musliman. Qka do me thonë musliman? Musliman do me thonë i nështruar. I nështruar ndaj kujt, i nështruar ndaj Allah. E une përderi sa kam hi në këtë fe, islam, e cila nënkupton istislam, nështrim, se cili, se në kësi raste kam pasë reagime dhe mund të ketë reagime nda njerëzve të cilët nuk kanë bënë me islamin. Ne kur flasim në këtë temë, nuk ju flasim atyre të cilët nuk janë musliman. Dhe sheshe, mulla ju ndoshta është i krishter, ose ndoshta është ateist, ose ndoshta agnostik. Pa marë parasysh, po, dhe aje she që ku ndërshton, ja, ju si ka mundësi të mendoni edhe si ka mundësi që të thoni se darës ma të bodë këtë njërë, ose ari në këtë njërë, ose nuk flasim për ju. Ja, ne nuk, nëse flasim për atë kategori, duhet flasim një temë tjetër. Nëse flasim për krishterët, duhet flasim temë që ju takon atyre. Nëse flasim për ateistat, duhet mu drejtu në një temë që ju takon atyre. Tash flasim për muslimant. Nuk flasim për ata, e për muslimant, musliman do me thonë i nështruar. I nështruar do me thonë, a ka thonë Allahu po? U kri. A ka thonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam po? U kri. Ama pse? E në disa raste e dim pse? Në disa raste edhe nuk e dim pse? Po Allah ka thonë, është e krijer për neve. Edhe në këtë rast e shofim, do më thonë atë dalimin, janë pak raste që diçka lejohet të burat e nuk lejohet të gratë, ose lejohet të gratë, nuk lejohet të burat, me gjithate, ajo është më e mira që Allah ka caktuar për një.